أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet më të sinqerta dhe më të plota janë për Allahun Xhella Xhelaluhu. O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot, ju të lutemi na dhuro nga mirësitë dhe begatitë pa fund më. Pa dyshim ti e dhuruesi dhe falësi i begative, o Zot, na orientot gjithmonë për tek më e mira, për në rrugën e drejtë, në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. O Zot, ju në ty të lutemi na falë ne, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Eshhedu an la ilahe illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin je vetëm ti, o Allah, Zoti i qejve dhe i tokës. Nuk ka të adhuruar tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç teje. I madhi Zot në Kuranin famlart thot: wa idha ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahma. E nëse vin tek ti, o i dërguar i Allahut, ata cilët besojnë argumentet dhe faktet e Allahut, atëherë thua ju atyre selamun aleikum, paqja e Zotit qoftë me ju, paqja, mirësia, begatia e Allahut qoftë me ju. Sepse Allahu Xhelleshanuhu e ka bërë mëshirën obligim mbi vetveten e ti, pra ndaj njerëzve, ndaj robëve ti e ka bërë mëshirën obligim që të mëshiroj krijesat e ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa aleyhi salatu e selam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhelle Xhelalu. O Zot, dërgoj ati, familjes ti, shokve ti, salavatet dhe selamet, ja Rabbel Alemin. O Zot, na falë ne dhe falë të gjithë besimtarët dhe besimtarët e sinqert që mundohen të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. I madhi Zot në Kuranin famlart, në surën Naziat tha: wa emma men khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. E me të vërtet, ai i cili i friksohet pozitës së lartë të Allahut, i friksohet pozitës së lartë të Zotit Xhelle Xhelaluhu, dhe vetveten e tij e ndalon dhe e kufizon nga epshet dhe nga pasionet e shfrenuara, me të vërtet, gjenneti ose parajsa e përjetësis do tjetë vend strehim për te, si shtot Allahu Gjelleshanuhu. Po të shikoni të ndëruar vlezër dhe motra muslimane, Allahu Gjelleshanuhu e lidhi gjennetin, vend banimin e gjennetit parajsës, me devoqëmrin, dhe devoqëmrin e lidhi ngusht me ndalimin nga veprat e këqia, nga pasioni, nga epshi i shfrenuar, nga veprat e shëmtuara. Sepse të thuash që kam frikë Zotin, ose dua Allahun Xhelleshanuhu shumë, ose jam i devotshëm, dhe mëkati dhe e keqja vazhdon lirshëm pa të bërë përshtypje, kjo nuk ka lidhje dhe kjo nuk është frikë dhe devotshmëri. Ebu Hurejre, Zoti qoftë i kënaqur me të, tregon, na tha profeti alayhi salatu wassalam se kur Allahu Xhelle Xhelaluhu krijoi xhenetin, i thot krye engjëllit Gjibril: ja Gjibril, o Gjibril, shko dhe hidhi një sy xhenetit që krijova. E kur shkon ta shikoj krye engjëllit Gjibril xhenetin,
këtë krijesë të bukur të Allahu Xheleshanu, këtë krijesë të mahniçe dhe të mrekullueshme. Thot, o Zot, thot, besoj se kushdo që do të dëgjojë për parajsën tënde, do të mrekullohet dhe do të dashurohet pasaj, dhe nuk do të ketë njeri që dëgjon për te vetëm se do të kërkoj me shpirt që të bëhet pjesë e saj, pra të bëhet banori parajsës. I thot Allahu Xheleshanu, o Xhibril, shko, thot, edhe shikoj, e thot, se me çfarë kam rrethu xhenetin tim. Dhe kur shkon ta shikoj, hedh një vështrim dhe aty gjen sa ishte i rrethuar me veprat e mira dhe lënjen e veprave të këqija dhe të shëmtuara. Aty ishte falja e namazit, aty ishte agjërimi për Allahun Xheleshanu, qoftë në dimër, qoftë në verë. Aty ishte zekati, ndihmesa për të varfrit. Aty ishte korrektesa me njerëzit edhe me Allahun. Aty ishte pra të ruesh nga gënjeshtra, nga mashtrimi, nga të gjithë pisliqet edhe nga gjërat e këqija. Të gjitha këto. Dhe kur e shef, thot, o Zoti im, thot, kam frikë, thot, se nuk do t'ja arris dikush që t'hy pra dhe t'bëhet pjesë e xheneteve të Allahu Xheleshanuhu. Mëkati është ai i cili nuk e lën njeriun që të bëj përpara. Është ai i cili ja ndrydh shpirtin edhe zemrën. Është ai i cili ja nxin shpirtin njeriut, ja nxin edhe mendjen, i humb vizionin dhe i humb atij pra dritën që i fal Allahu Xheleshanuhu, qoftë në gjykim, qoftë në pamjen edhe në fizionomin e tij. Siç thot profeti alayhi salatu wassalam, tu'radul fitan 'ala al-qulubi kal-hasiri 'udan 'uda. Me të vërtet, sprovat, fitnet, mëkatet vinë edhe paraqiten në zemrën e njeriut. Në momentin që ti je në dilem edhe je për para një çështje, a ta kryesh apo mos ta kryesh atë. Dhe çdo zemër që e përthith mëkatin në momentin që njeriu e vepron atë, atëherë ajo shënon një pikë të zezë në zemër. Ai mëkat shënon një pikë të zezë në zemër, derisa edhe një tjetër, edhe një tjetër, edhe një tjetër, derisa zemra e njeriu thotë të nxjihet komplet. Dhe do të vazhdojë njeriu që të jetë në sprovë në jetën e tij dhe do të përballet me veprat e këqija dhe të shëmtuara. Nganjëherë ty të duket pra hëse ta bëj dhe këtë dhe i kërkoj falje Allahut. Hëse kjo është e vogël se s'ka problem. Hëse këtu e kam hallin edhe sikletin edhe problemin. Dhe ti pra e justifikon vetveten tënde, ose nuk i friksohesh Allahut Xheleshanu fare dhe s'bën përshtypje me vepruar një të keq edhe një mëkat. Hëse nuk ka problem me bo thashë them, hëse nuk ka problem me shpiv, hëse nuk ka problem me i hongër hakun tjerve, hëse nuk ka problem pra që me ushqy me haram, hëse nuk ka problem me elon namazin, hëse nuk ka problem me e bo edhe këtë, s'ka problem me ju sjell keq prindit, s'ka problem me e bo edhe këtë, se Allahu është i madhë dhe është mëshirusi i madhërishëm. E pastaj zemra fillon të nxjihet. E do të thot, do të vazhdoj, thot profeti alayhi salatu wassalam, që njeriu të jetë përmballje në përballje me mëkatet gjithë jetën e tij, ose do t'i refuzojë ato, ose do t'i veprojë ato derisa zemra të kthehet në një nga dy zemra, ose zemër e zezë, ose zemër e bardhë, të cilës asnjë fitnë, asnjë sprovë, asnjë trazir, asnjë mëkat nuk i bën më dëm, ose në zemër të zezë, e cila pra vuloset nga Allahu Xheleshanuhu, e asaj më nuk i bën dobi asnjë mirësi tjetër. Zoti na ruajt. Kella bel rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Me të vërtetë thot Allahu Xheleshanuhu, atyre veprat e zeza dhe të pista që kanë punu i kanë vulos zemrën, pra dhe kurse si nuk mund depërtoj mirësia në ato zemra. Mëkati ta nxin shpirtin edhe zemrën. Dhe më interesantja është se nuk ka dy birë të ademit që mbasi ta punoj një vepër të keqe dhe një vepër të zezë, edhe të ndjej kënaqësi në shpirtin e tij, vallahi sfidoj çdo kënd. Kush ka punu më katë dhe kush ka punu të keqe, vetëm thjesht kënaqësia e momentit është, dhe pastaj vetëm trishtim, ngushtimi i gjoksit edhe i krahërorit, ngushtimi i shpirtit edhe i zemrës. E të mbyllen rrugët edhe duket çdo gjë e pakuptimit edhe padyshim pra të mbyllet komplet ajo bota jote shpirtërore dhe të ngushtohet edhe të nxjihet zemra dhe shpirti. Ndërsa vepra e mirë, megjithëse mund të duket e vështirë në fillim, mund të duket si e paarritshme, mund të duket pra sikur të ka kosto, por se në fund Allahu Xheleshanu të fal kënaqësi edhe të jep pra një mirësi të shpirtit që vetëm ata cilët e kanë provuar ndjejnë. Vllai im, a ke
pas se si profeti alayhi salatu wassalam siç transmetohet thot: "Es nadharu sahmun masmumun min sihami iblis." Shikimi në harame, un po të kap vetëm një çështje, edhe të gjitha çështjet pastaj kështu janë gjithë mëkatet. Shikimi në harame është me të vërtet shigjet e helmuar e shejtanit e djallit mallkuar. Shikon një herë haram, të prishet zemra. Shikon edhe një herë, të prishet akoma. Shikon edhe një herë, të prishet akoma. Dhe kjo mund të hapi dyert të keqes edhe më të mdhaja akoma, pastaj që ta ndjekësh haramin edhe gjunafin, pra dhe të shkosh pas ti. Ndërsa në hadithin tjetër, po për të njëjtën çështje, thot profeti alayhi salatu wassalam: "Nuk ka njeri që ta uli shikimin për hatër të Allahut xheleshanu nga një haram, nga një gjë që nuk i lejohet, vetëm se Zoti për këtë gjë, pra për këtë vepër, do t'i falë atij kënaqësinë zemrën e tij, pra për hatër të Allahut e ka bëu, dhe Allahu do t'ia mbushi zemrën plot me iman edhe me kënaqësi, vetëm për shkak pra se është largu nga e keqja për hatër të Allahut xheleshanu. Çdo mëkat reflektohet në fytyr, çdo mëkat reflektohet në fytyr. A nuk i ke pa njerëzit e devotshëm, cilve ju falë Allahu xheleshanu nurin edhe dritën? A nuk i ke pa njerëzit e mirë edhe të sinqertë, megjithse nuk janë të bukur fizionomikisht, por se Allahu xheleshanu i ka falë dritë, i ka falë pra harmoninë e fytyrës? Ndërsa ka njerëz, Zoti na ruaj, të cilve Allahu xheleshanu ja heq dritën, ja heq nurin dhe i fut pra nxirje dhe i fut errësirë në fytyrat e tyre dhe në shpirtrat e tyre. Ajo që është në zemër, padyshim reflektohet në fytyrë. Thot Allahu xhelle xhelaluhu Kur'anin famlart: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. U shfaqe keqja dhe shkatrimi, thot Allahu xheleshanu, në tokë, në sipërfaqen e tokës, për shkak të veprave që kanë fituar njerëzit, për shkak të atyre gjërave që veprojnë njerëzit, gjërave të këqija, shkatrimeve, mëkateve dhe zullumeve që bëjnë. E kjo është vetëm një pjesë e këtyre të këqijave, thot Allahu xheleshanu, e nuk është se po i merr në përgjithësi dhe nuk është se po i dënon për gjithçka, në mënyrë që ato të kthjellohen, në mënyrë që ato të arsyetojnë edhe të kthehen nga mëkatet. Zoti i jep në i shenjë, mos bëj keq, se me të vërtet ajo reflektohet në jetën ta të vlajim edhe motra ime. Thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Wa ma asabakum min musibetin fe bima kesebet e idikum wa jafu an kethir." Mëkatit a shkatron jetën, ta bën jetën të zymte dhe të keqe. Çdo gjë, thot Allahu xheleshanu, që ju godet juve, nuk është pra vetëm se si shkak edhe si pasoj e të këqijave që juve veproni. O ja fuan këthir, dhe Zoti është ai i cili fal shumë. Sepse na jetin tjetër thot: Wa lau ju akhidhu Allahu nasa ala dhulmi ma tëraki aleja min dab. E si kur Allahu xheleshanu ti kishte marrë përgjithësi njerëzit për çdo gjë që veprojnë këtë jetë, nuk do ngelte asnjë gjallës mbi sipërfaqen e tokës, do shkatërrohe gjithçka. Sepse mëkati jon edhe keqja jon është e madhe, por se Zoti lën mundësi dhe lën afatizim dhe lën hapësira që ne të pendohemi edhe të kërkojmë faljen e Allahu xheleshanu. Mëkati të fshin bereqetin, të pakson riskun edhe furnizimin edhe të mirat, të bën të urryer tek njerëzit, të largon mirësinë e Allahut xheleshanu, të largon engjujt e Allahut xheleshanu. Nuk mund të trin engjujt pranë kur ti bën mëkate, dhe mbi të gjitha të largon me Allahun xhelle xhelaluhu Zotin e gjithësisë, pra të bën të urryer tek ai që kur nuk duhet të jesh i urryer. A nuk janë veprat e mira dhe të këqija ato të cilat do të peshohen në fund janë ditën që do dalin para Zotit edhe do të jepet gjykimi nësaj të veprave? Xheneti ku ishte Ademi alayhi salam ishte begati e madhe, ishte mirësi e madhe. E Allahu xhelle xhelalu na tregoi neve se vetëm për shkak të një mëkati ai humbi këtë mirësi të madhe dhe zbriti në tokë. Zbriti në tokë në momentin kur i vjen armiku i tij që i thot Allahu xhelle xhelalu: "O Adem, kini kujdes nga shejtani, sa ai është armiki juaj, don t'ju shkatërroj, ty edhe bashortën tënde dhe pa dyshim edhe të gjithë trashëgimtarët tuj, pra të bitë e Ademit edhe neve, donë me na çu djalli i mallkuar." I vjen shejtani
Ademit alayhis salam dhe i thot: "Qale ya Adamu hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla." O Adam, atë të tregoj unë ty për pemën e përjetësisë dhe një pasuri e cila nuk shter kur, për një pushtet dhe sundim i cili nuk shteron kur. Dy gjëra të cilat janë të dashura tek njeriu, pra, jetë gjatësia ose përjetësia që mos më vdek kur, dhe tjetra ishte sundimi, pushteti, paraja, dy gjitha. Të dy gjëra iblisi i kishte kuptuar mirë që për tek njeriu janë të dashura dhe i shkon pikrisht nga këto dy dyra Ademit alayhis salam. Dhe madje i thot: "Wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin." I betohet për Allahu, wallahi, pasha Allahun, për Zotin, juve nuk ju ndaloi Allahu xheleshanu prej kësaj peme që ta hani frytin e saj, vetëm se që mos t'jeni pra engjuj ose mos t'jeni të përjetshëm. E unë ju du vetëm të mirën, jam këshilues i mirë për ju. Sa e sa njerëz ka që dun me të qunë humbje, sa e sa veta vi vje shejtani edhe i thot loj e loj justifikimesh dhe arsyetimesh, si e si me i quke vepra e keqe, edhe në fund fare duket sikur po të këshilo. Por se, kush është rezultati? Rezultati është sa i do me të shkatrua dhe do me të bëj njeri, pra të largët me Allahun xheleshanuhu, të të fshi bereqetin e Zotit, të ta nxjerr jetën, sepse armiku është armik. Neve harrojmë që e kemi armik shejtanin, pa i kur nuk e harron armiqsinë që ka me ne, dhe për këtë ju ka betu Allahu xheleshanuhu. E kur e bëri gabimin Ademi alayhis salam me Havan, i ra petku i xhenetit, gjithçka nga bulesa e tij përveç kurorës dhe gjerdanit, siç transmetohet. E mundoheshin të mbuloheshin me gjethet e pemëve xhenetit ndërsa ato i binin. Dhe ai pra bëhet me një herë, bëhet merak për këtë që ndodhi, sa e kuptoi që e ka tepru dhe ka bërë diçka për cilën e pa të këshillu Allahu xhelle xhelaluhu. Atëherë me trishtim fillon të qaj, e ndjen peshën e mëkatit dhe të gabimit, dhe i thot bashortes ti Hawas: "Bëu gati," thot, "që neve dalim nga xheneti. Bëu gati," thot, "që dalim nga parajsa, sepse ky është fillimi i idhësisë së mëkatit. Ky është fillimi i idhësisë të të keqes, largimi nga Allahu xhelle xhelalu." Mund të të hecin dy punë mirë, edhe duket vetja sikur i ke punët më të rezi, por se ke harruar gjë shumë të rëndësishme, a je në rregull me Allahu xhelle xhelalu apo jo? Në momentin që i thot Hawas kështu, i thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma." I thiri Allahu xhelle xhelaluhu: "O Adem, a nuk ju ndalova unë juve nga kjo pemë? A nuk ju a bëra të qartë që kjo është e dëmshme dhe e keqe për ju? A nuk ju thash për shejtanin se është armik i përbetuar për ju? A i keni pa njerëzit i dinë ti sa gjëra që janë të këqija dhe prapi veprojnë?" E dinë, kanë të qartë, prapi veprojnë. E Ademi alayhis salam, pra, kur i flet Allahu xheleshanu dhe i thot: "Pse o Adem, pse e bëre këtë gjë? A më zëvallë me ndove pra se unë të doja të keqen?" Thot: "Jo, Zot," thot, "absolutisht, por se nuk e mendova kur se ka dikush që betohet rejshëm, si që betu shejtani pra rejshëm." E atëherë ikën, nuk mund t'i dali për para Allahu xheleshanu. Si t'i dali për para Zotit me mëkat? Si t'i dali për para Zotit ti me mëkat? Ikën dhe duke hik një deg peme pra shkëputet dhe i bie në kuriz, i ngec në kuriz. Mendoj se i erdhi dënimi Allahut që aty në vend dhe i thot: "Ja Rabbi, o Zot më falo, o Zot më mëshiro." E Allahu xhelle xhelaluhu pra i jep atë që i caktoi. Për një mëkat Ademi alayhis salam zbritin tokë dhe e la xhenetin. Po ne o vëllezër të nderuam, mëkatet që i bëjmë ditën edhe natën, e zën mëkati mëkatin dhe shtresa zën shtresën, si ato shtresat që vehen sipër njëra tjetrës. E imagjino pra me i krujt edhe me i heq ato shtresat, se si duhet edhe sa punë duhet. Mëkatin mos e lë që të zej mëkatin, nëse bën gabim, pendojë Allahu xheleshanu. 100 vjet qau Ademi alayhis salam. Qau Ademi alayhis salam derisa vendi ku shkonte për t'u falë dhe për t'i rrah Zotit në sejdë, u zbuste nga lotët e tij toka pra dhe dheu edhe u bote bal. E Allahu xhelle xhelalu i pranoi pendimin. Zoti xhelle xhelalu dhe ja fali të keqen edhe mëkatin. Të këqijat edhe mëkatet kanë dëmë të mëdha për njeriu, padyshim.
disa prej dietarëve të islamit të llogarisin në 30 e ca të këqija si pasoja që i vin njeriu pranë këtij jetë dhe në jetën tjetër nga mëkati. Një ditë dikush prej sahabëve i vjen profetit alayhi salatu wassalam dhe i thotë: "Ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, si ka mundësi që kur jemi përpara teje ne jemi shumë të devotshëm? Ti na flet për xhenetin edhe për xhenemin dhe na duket sikur e shohim me sy." Dhe jemi shumë të karikuar me besim dhe jemi me zemrën plot me iman dhe dashuri për Allahun, dashuri për profetin, dashuri për fenë e Zotit. Dhe ndërsa kur largohemi nga ty, o i dërguami Allahut, shumë shpejt na e merr mendjen familja, na e marrin mendjen punët edhe prekupimet e kësaj jete dhe dynjas. Na e marrin mendjen pra hallet edhe gjërat dhe i harrojmë këto gjëra për cilat i na flet neve. Jo si i harrojmë dhe i mohojmë, por si i harrojmë pra nuk i kemi në plan parë dhe nuk i kemi në vëmendje siç i kemi kur jemi përpara teje. Atëherë i thot profeti alayhi salatu wassalam, i thot sikur juve thot, të jeni thot në momentin që ikni prej meje, të jeni pra gjithë jetën e juaj ashtu siç jeni përpara meje, do të zbrisnin engjujt e Allahut dhe do t'ju takonin juve, do t'ju jepin selam nëpër rrugë, engjujt e Allahut xhelaluhu. Porse vëllezër të nderuar, kjo është natyra njerëzore. E Allahu xhelaluhu ka dhënë zgjidhje për të gjitha mëkatet. Allahu Akbar. Zoti është më i madhi, Zoti është më i mëshirshmi. Zoti është më i madhi falës dhe më bujari. Thot Allahu Jalla Jalaluhu në Kur'anin famlart: Ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Me të vërtet euliat, të dashurit e Allahut, njerëzit e ngushtë dhe të afërt Allahut, ata cilët i don Allahu fort, nuk do të ketë frikë për ta dhe nuk do t'i kapi trishtimi as në dynja dhe as në ahiret. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, janë ata të cilët kanë besuar dhe mundoheshin që të ishin të devotshëm. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, me të vërtet për ta ka përgzim në këtë jetë dhe në jetën tjetër, thot Allahu xhella xjalaluhu. Pra që me qenë i dashur i Allahut dhe me qenë ulia i Allahut, nuk do të thot o vllai im që ti jesh pa mëkate fare, të kesh zero mëkate. Absolutisht, nuk ka njëri pa gjuna dhe pa mëkate. Porse mundohesh raportin që ke me Allahun ta kesh në plan parë dhe mundohesh mos ta prishësh kurrë. Dhe nëse bën një gabim ose një mëkat, mundohesh ta ndrejësh. Nëse dikujt i hyn hak, mundohesh t'i kërkosh falje se i je njëri që beson Allahun edhe don Allahun, edhe ke shpresë që kur dalësh para Allahut dalësh faqebardh. Nëse bën një mëkat i kthesh Zotit: "O Zot, më fal." E dije se madhështia e Allahu xhelle xjalaluhu edhe plot fuqia e tij edhe mëshira e tij, gjithë pushteti i tij janë pa kufizme. Ai është shumë i mirë me robin e tij, nuk ka nevojë për krijesat e tij, dhe megjithatë Allahu xhelle xjalaluhu vetëm fal, edhe vetëm fal, edhe vetëm mëshiron për ata të cilët me sinqeritet i kërkojnë falje edhe mëshirë. Elus Allahu xhelle xjalaluhu të na falë, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ثوت بروفيتي عليه الصلاة والسلام باشا الزوتي تشوف متى التائب من الذنب كمن لا ذنب له. مد ورتيت أي تيلي بندوهت غني مكاتر سيكر مستكيت مكات فارت. Ja fshin Allahu xhelle shanuhu nga regjistrat, nuk i ngelet asnjë gjurmë me mëkatit dhe tek Zoti xhelle xjalalu është i falur dhe është i pranuar. Gjithashtu prej gjërave të cilat mundet që njeriu t'i falin mëkatet është ajo që thot Zoti në Kur'anin famlar: Innal hasanati yudhibnas sayiat. Falë namazin dhe dije se, thot Allahu Gjeleshanu, dhe dije se veprat e mira i fshin të këqijat. Nëse bën një të keqe, mundohu që ta riparosh me një të mirë, t'japësh një sadakat, bësh një veprë, një human, bësh një bamirësi, pra të bësh një diçka, të falësh dy rekat, lexosh pak në Kur'an, apo të përmendësh Allahun Gjeleshanu, apo ndihmosh dikë që ka nevojë, pra të bësh një veprë të mirë, kushdo gjë që hyn kontekstin e veprës mirë. Mundohu që nëse të shpëton një e keqe, pra ta shlyesh duke bërë vepra të mira, se të mirat me të vërtetë i shlyen të këqijat. Allahu xhelaluhu thot në Kur'anin famlar për ata cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira: Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Me të vërtet, ata cilët kanë besuar Allahun xhelaluhu dhe bëjnë vepra të mira, çfarë janë këto? Hum khairul bariyah. Këto janë
njerëzit edhe janë krijesat më të mira në sipërfaqen e tokës. Të janë krijesat më të mira dhe më dashurat e ka Allahu Xheleshanu në sipërfaqen e tokës. Ndërsa në ajetin tjetër thot, ata cilët besojnë dhe bëjnë vepra të mira, se je gjalu lehumur rahmanu vudda, Allahu Xheleshanu për këto do të ndaj një dashurit madhe pra, janë dashurit e Allahu Xheleshanu. Ndërsa në ajetin tjetër thot, kanët lehum gjennatu lë firdeusi në zula, për to Allahu Xheleshanu ka përgatit gjenetet e firdeusit si vend banime dhe si vend strehimet për jetësis, kur nuk do të shterojnë pra dhe kur nuk do të sosin, në përjetësi pra, në mirësinë dhe në begatinë Allahu Xheleshanu. Ajetet janë të shumta dhe të shumta. Vëllezër të nderuar, është turp që të besojmë Allahun Xheleshanu, që ta kemi pra të themi që e duam Allahun Xheleshanu fort dhe mos mundohemi që të jemi njerëz devotshëm dhe mos mundohemi që të largohemi nga e keqja me sa të kemi mundësi me lejen e Allahut Xheleshanu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.